Na vrebom qo këtire. Ha, Djoljem, që shje? Qo kështë dojnë, a i lu? Djoljem, edhe i herë urime së bitingin e kije, së ti ke mushë 18 vjetë. I më gëzu për ty, si për djallë, ma, se ti të kam sugore. Po i më gëzu edhe ma shumë për diska tjetër. Shka bo? Që, Djoljem, shkëte nona, e që tu ja qënë, këtu jën rata e funit për alimentaci. Mije, ma se me lisë, ku posë qore për e që asoj. Asoj shtrigës, që e thuj edhe s'ka më pare e fungët njo, edhe ku ti kalzojsh, që, kalzojsh... Aja beshjet? Pa, ja, Djoljem, ku ti kalzojsh, bashkë këshyria ftyrën, qysh për e agot se, po duhu që me kupën, që pianohim në mu, ha? Po që e atje me thonë që është me akshyri ftyrën, po, ha? Po, që e thuj, mo, boba ka thonë, finito, qaku, së sa për ty, 60 vjetë mi po ty në qyri, Djoljem. Hajtë që për njështë dominirë. Edhe, sa të mu ishë ma fritë, më orë më më kazu se me padërën, pe presë, më më kazu që shë ko atë suratë. Hajtë Bob që për shkaj bro. Hajtë Djoljen, hajtë, cakë Djoljen, hajtë Djoljen. Me njerë këthim. Qashtu Djoljen, ha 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 ha. E, tje, tje shërtyrën ka zverdhët. Nëmë shqinon. Mirë, Urime dit lindja t'kosht. Faleminderit, no. I pashe dhe mi qenë tjera. Faleminderit. A ti dha paret, babë, Djoljem? Po, no, mi dha paret, edhe më tha me thonë diqka. Qka? Tha edhe, ka ti thu ishtë, tha këqërja qeren që shparaka. Tha, që tha meri paret e fundit të alimentacionit, a që shpithëni, se tha jem ljo, tha që 18 vjetë të pagu, tha jo për mu, tha se mu tha moj, tha edhe 60 vjetë kër ti bëj, tha po këqërja qeren, tha nonës tonë, tha, apo vlem për i natit. E, Djoljem, ta është qumë të shkët e babajët, edhe thuj diqka dhe qëri ati na qërën, jo muë. Qëka mi thomi, no? Thuj ati krye modhet, 18 vjetë ke pagu, thuj të për Djoljë të huj, se ti Djoljem je, a i ati na jo. Djoljë, ori, no, meri përët. A, mi përët, Djoljem. Hajtë përshkëve. Hajtë që këtaj krye modhet. Ha! Bob, irdhone. Kaldëm Djoljen, ha? A ja po e ftyren si të Gargamelit. Ja po zhvalloj Bob edhe i thash që shumë ke thonë, ti këmë thonë. Pa i ty be nuk reagoj. Keq, mi lehit që ja ka një. Edhe ta mi tha, edhe dhe me tha po të thëmë diqka, mi thonë Bob së tënë, pa dhe këshyri a qire. Qa tha? Tha, thuj 18 vjetë, Tha, i ke dhonë pare, tha, Djoljit huj. Djoljit huj? Tha, thuj, ati krye modhe, tha, i ke dhonë pare, Djoljit huj. Se li krye modhe? Pa ti e, bo, i ke dhonë pare, dhe me kënesim, Djoljit. Ku, 18 vjetë? E që i Djoljit, dhe më thonë, tu t'i shka për vjetë që 18 vjetë, dikush ka punu në orë temë. Pa, e të, bo, që a pe bët modhe, Më rëndësi o livru. Më rëndësi o livru? Si për tjetërë. Më rëndësi o livru. Më rëndësi o livru. O, Bob. 18. Po, hajtë o Bob se... Hajtë se 18. O livru, Bob.